Atëherë, unë pikërisht këtë them tek ai shkrimi që të përmenda në fillim, që për një grua e cila e ndan mendjen që do të divorcohet, me pakta, me ligj, shteti, nuk e di bashkia, ministrit, nuk e di kush e ka për rë, duhet me se zbën që të ndajnë një buxhet të caktuar. Pikërisht, qoftë vitin e parë për me qëra, sa ajo gruaja të ngrejë veten, qoftë një tjetër një kuotë që të mbajë fëmijët në shkollë dhe për t'i veshur, sepse janë këto ko janë kostot reale që pengojnë një grua për shumë që të vazhdojë jetën e saj. Një grua dhe një burrë. Se mund të jetë një burrë në divorc që është në vështirësi. Tanë flasim për pjesën patjetër, po jam shumë dakord me ty. Por flasim për pjesën më të prekur në kontekstin shqiptar. Jo, nuk duhet të ndaj kontekstin shqiptar nga dinamika e dhunës për në familje. Ka statistika që burrat janë më të prekur nga divorci se sa ka. A janë fëmijët meshkuj dhe femra brenda familjes ku ndodh dhuna? I patjetër. Ai do rritet një ditë, çfarë do bëj? Do hakmeret ndaj babait? Jo, do përsëritet një ditë. Si do babait? Sepse nuk ka një terapi. Sepse mundi do të rritet me një retorik që nuk është e shëndetshme për të. Nëse ti nuk e edukon fëmijën me hakmarrje ndaj babait, normalisht. Po si mund ta edukoj? Albana, si mund ta edukoj një nënë e cila është dhunuar nga babai dhe të thotë që babai yt është një baba shembullor, sepse automatikisht fëmia do e pyes atëherë ku është ai apo jo? Që gratë që mund të rifillojnë jetën e tyre pas një divorci të vështirë dhe janë të lumtura të vazhdojnë jetën e vet me gjithë fëmijët, nuk mbajnë brenga ndaj baballarëve, vazhdojnë jetën. Albana, të bëra që mbajnë me vështirësi Albana, sepse ke një fëmijë që do të kujtojë. Nuk kanë besë të ushqejnë fëmijët. Nuk janë vetëm po ato. Po nuk është vetëm aty, le të mos shkojmë në kushtet ekstreme. Ne që ne të dy divorcohemi, Albana do bëhet ose me mua ose me ty. Fisi ynë se Shqipëria ka që është një vend i vogël, nuk do t'i flasi fisit tënd. Daja ime edhe pse e pinte kafën me dajën e Erionit deri dje, sa do të jetë modern, sa do të jetë larg pamjes të gjitha bëhet fjalë një qytet madh, po në një fshat të vogël, ku divorci akoma shtëpia është në pronësi të gjyshërve që nuk jetojnë më. Më fal, ku ajo gruaja ka pritur dhe përcjell burrin emigrant sezonal, tremujor, dhe ka jetuar, ka moshuar, ka pleqëruar familjen. Unë mendoj se përpara se të flasim për divorcin, duhet të flasim për ato masa ndihmëse që aktualisht ka familja shqiptare sot, kanë të moshuarit dhe fëmijët, dhe natyrisht që kur vim fjala tek nënat, shkoj më bëri shumë përshtypje, thirrjet zyrtare, unë kam respekt për çdo politikë që është në mbështetje të viktimave. Por thirrjet që gra denonconi dhunën, për mua ishin shumë agresive dhe shumë nxitëse. Për një realitet që nuk është gati për këto denoncime, që nuk është gati për t'i trajtuar ato me një ndihmë psikologjike të sigurt. Ajde Alban, që një grua që të marrë urdhrin e mbrojtjes nga fshatrat e Tiranës, e ka apo si ka lekët e biletës për të ardhur në Tiranë. I dimi zemër, prandaj më që shteti, prandaj këmbull. Mund të shkoj tek ekspertë pra në religjion, këmbull që është në shteti, ku janë politika, ekspert ligjor në Lori, janë politika që çdo grua dhe në rrezën më të thellë të Shqipërisë duhet ta di që nëse shkon dhe troket në derën e shërbimeve sociale, në derën e policisë, këto janë politika që nuk bëhet se folëm ne dhe u bënë. Albana, policia të del zot, sepse duket qartë se që s'ka asnjë problem. Dhe të ta çosh një çift në ndarje, automatikisht është gjë më e thjeshtë. Sot ka bërë një çift në ndarje, madje. Nëse çifti e ka mirë, po, vendosur, është ajo që, nuk ka asnjë kopje. Laureta, me të drejtët, ku do shkojë kjo kur edhe ai çift nuk ka dokumentat e shtëpisë në të cilën jeton? Mund të bëhet presion edhe nga familjarët e tij, po, që ti do dalësh, dashur, e kemi pasur raste të tilla të ngjashme në lajme apo jo? Jam shumë dakord me ty. Çështja është, prandaj po them, nëse ka politika që një gruaja që të tëra këto ndodhin në gjirin e familjes, ti nuk i kupton dot, Lori nuk i kupton dot, unë nuk i kuptoj dot, sepse janë në mikroambient. Është hapësira e vetme më e ngushtë, ku asnjëri nga neve nuk futet. Nuk futet dot. Njëri thot kështu, tjetri thot ashtu, dhe ne jemi përpara faktit. Ky çift nuk funksionon më. Këta të dy po, këtu lind një tjetër, Laureta, ndjesë se do të ndodhë. Dhe tani ky çift do ndahet. Tani vjen ku të shkojë kjo, sepse përgjithsisht familjet shqiptare nuk e kanë traditë u lën gocave pasuri apo mbështetje ku ajo të mbështetet dhe të vazhdojë jetën e vet.